Pas skandalit autoritetë të medjave audiovizive që shkelin në mënyrë flagrante ligjin duke dhënë me shumicë të thjeshtë dhe jo të cilësuar një licencë kombëtare private, reagojnë ndërkombëtarët. Përfaqësues të lartë të Këshillit Evropës dhe ekspertë tuaj i kanë tërhequr vëmendjen kreu të AMA-s Gentian Sala për këtë proces. Sipas tyre, dhënjet e licencave duhet të jenë të hapura, transparente, të ndershme dhe në përputhje të plotë me ligjet. Këshilli i Evropës po jep asistencë për këshillimin dhe artimin e politikave. Strategjia fatmes me AMA-s kërkon konsultime të duhura. AMA duhet të luajë një rol thelbësor në procesin e digitalizimit. Procesi i digitalizimit duhet të ndodhë në kohë dhe nuk duhet të shtyhet. Digitalizimi duhet të shfrytëzohet për të mbrojtur dhe mbështetur median. Kushtet janë të qarta. Proceset e dhënjes së licencave duhet të jenë të hapura, transparente dhe të ndershme në bazë të rregullave të qarta. Kjo është mënyra se si duhet të funksionojë. AMA duhet të di që ligjet dhe standardet ndërkombëtare të zbatohen. Ky është objektivi i AMA-s, rritja e llogaridhënies dhe zbatimit të ligjit. Gjatë një aktiviteti për prioritetet strategjike të AMA-s, ku ishte i pranishëm edhe kryetari Sala, kreu i Komisionit të Medias Genc Polo e akuzoi për shkelje të ligjit në procesin e dhënjes licencave numerike. Sipas Polos, ky vendim monopolizon tregun dhe cënon lirinë e medias. Opozita është vendosur për të ndjekur të gjitha rrugët ligjore. Sërish i jepet të njëjtës kompani, pronë e të njëjtës kompani reale, kompani suksesshme të vetvete, por që s'ka pse të jetë monopol, e regjistruar 2 muaj përpara, me shpjegimin sofistik që kompania A nuk është pronë e kompanisë B, po është aksionerëve të kompanisë B, pra nuk shkel nenin 62, nuk shkel kufizim dhe pronësisë. Dhe me që për këtë nuk u arrit shumica e cilësuar, u përsëritën në 3 mbledhje, u harrua ligji për mediat audiovizive, ju referua një ligji tjetër që normalisht nuk vlen në këtë rast, përsëri për të dhënë njëtës kompani që bëhet me 4 licenca numerike, 2 herë më shumë se radio televizioni publik, me të cilat fare mirë mund përjashtojnë nga konkurenca të gjithë tjerët, fatkesish nuk shof në mazhorancën aktuale në i vullnet për ta zgjidhur, dhe kam një shpresë të vakët e drejtësia, dhe ne do bëjmë çështë mundur që të bëhet drejtësia në këtë vend dhe sistemi të korrigjohet përsëri në rrugë gjyqësore. Por kreu i AMA-s përdori të njëjtin argument si dhe ditë më parë, duke deklaruar se vendimi i tij nuk është i palishëm dhe nuk krijon monopol. Në qoftë se sot ne do ishim në kushtet e një monopoli, atëherë ne do të thoshim operatorëve dera është vetëm një, ndaj privati aty. Kjo jo vetëm që s'ka ndodhur, por ka ndodhur ulja e çmimeve të këtyre operatorëve. Më vjen keq kryetar ta them që ka një abuzim masiv me fjalën monopol, me detyrimi që ne i themi operatorëve shkoni te një subjekt, kjo nuk është absolutisht e vërtetë. Pak ditë më parë, bordi i autoritetit të medjave audiovizive i drejtuar nga Gentian Sala i ka dhënë në shkelje flagrante të ligjit shoqërisë ADTN licencën kombëtare për transmetime audiovizive. Vendimi është marrë me shumicë të thjeshtë, 4 pro dhe 3 kundër, duke cënuar ligjin e vitit 2013 për mediat audiovizive, i cili përcakton se kjo licencë jepet vetëm me shumicë të cilësuar, pra me 5 vota.